Mirësirë së bashku në ditarin e pasdites. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka qenë këto ditë në një vizitë në Bruksel, ku është takuar dhe me presidentin e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, megjithatë për të bërë një përmbledhje të gjitha këtyre takimeve dhe se çfarë diçka konkrete ka prodhuar Albin Kurti dhe ka marrë me veten në Prishtinë nga këto takime, do ta diskutojmë tani me kolegun Ideal Gola drejt për drejt nga Prishtina. Ideal, të përshëndes. Çfarë ka arritur Albin Kurti nga këto takime në Bruksel? Më duket se këto takime në Bruksel janë vetëm fillimi i një serie takime që jo vetëm kryeministri Kurti, por edhe liderët e tjerë kanë paraqitur për këtë muaj, por edhe fillim e vjeshtë, e cila do na pres në muajin fetor. Vetëm në kujtoj se presidentja Osmani vetëm gjendet në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërsa siç mësojmë edhe kryeministri Kurti do të udhëtoj atje së bashku me ministrin e jashtëm Donika Gërvalla për të rikthyer më pas taj sërish në Gjermani për procesin e Berlinit dhe takimin e liderëve. Nga takimet që ka pasur në Bruksel, kryeministri Kurti ka, le të themi, zotimin e Kosovës, ka përsëritur që të ecë përpara me reformat që kanë ndërmarrë vendin, dhe ndërsa si këndim ka kërkuar që aplikimi për Bashkimin Evropian të marrë një përgjigje dhe Kosovës të jepet pyetësori, por ndër kërkesa ka qenë padyshim edhe heqja e masave ndëshkuese që Bashkimi Evropian tashmë për më shumë se një vit ja ka vendosur Kosovës pas tensioneve në veri të Kosovës. Mund të them se Prishtina zyrtare duket pak më optimiste dhe me zipet të të temi konsolidimin e të gjitha institucioneve dhe kërme të rinjë të institucionëve të BE-së dhe me tekst të veçantë të shefe në rejtë diplomatisë Kallas për të dhe ndoshta një ritëm tjetër dialogut me Serbin dhe në përkëma ndoshta përgjigje në akuzat e tyre që dialogu të ebe tani ka qenë një pa barabartë dhe në favor të Serbisë. Pra, ai diskurs politik që gjatë gjithë këtyre muajve është shtruar në Kosovë, kryesisht pas ngjarjes në Banjsk, Albin Kurti ja ka thënë në sy krerëve të Bashkimit Evropian, teksa kërkon më shumë vëmendje për Kosovën dhe që pra Bashkimi Evropian ndaj Kosovës dhe që të jetë më shumë kritik ndaj Serbisë. Një ndër pikat më kryesore është dhe heqja e sanksioneve apo jo? Po, kjo është e vërtetë, në çdo takim pothuajse të kryeministit Kurti është përmendur edhe fjala kërcënim nga Serbia, për shkak të tashmë bazave të njohura ushtarake që gjenden rreth kufirit të Kosovës dhe stërvitjeve ushtarake që Prishtina zyrtare ka pasur dëshmi që po kryhen në temi nga grupet e njëjta si ato të Banjskës dhe po pritet sipas tyre dhe ka dhe le të themi mundësi që të përsëriten ngjarjet si ato të Banjskës. Ndoshta mund ta themi se për herë të parë pas Banjskës, Kosova mund të themi gjendet në një pozitë mbrojtëse, që le të themi, duke marrë kritika nga vetë aleate dhe ato perëndimore që nisën kryesisht me veprimet në veri që qeveria e Kosovës i konsiderohet të ligjshme dhe kulminuan me përpjekjet për të hapur urën e IBE që nuk u mirëprete as pak nga vendet e kuintit të Bashkimi Evropian. Pikërisht në këto takime ndoshta në Bruxelles shfrytëzohen për të informuar ndoshta në mënyrë direkte me qëllimet e shtetit të Kosovës.